që është kundra dhe të njëjtën kohë imagjinoni një prirë spetar i veshur në petken e kishës ortodokse shkon ngacmon persona të cilët janë persona publik, mi gjitha kërkon duke shkuar deri te orgjia seksuale me persona të cilat ai i takon për kinse intervista. Sa tha i takon për intervista. Dhe për mua. Ku e ke patur, kur e ke patur takimin e parë me Hap Nikola Gjufën? Ato shkojnë gjitha në prokurori, thoj kujdes. Ajo është një gjë që i përket jemi live në këto momente në Euronews Albania, në programin People. Kika, kur e ke takuar për herë të parë Hap Nikola Gjufën? Hap Nikola Gjufën për herë të parë kam takuar në orën 22:50 minuta në Elbasan. Kam shkuar me ftesën e Hap Nikola Gjufkës, me të cilën me ka marrë dhe ja i shifni shumë mirë transkriptet të cilat ju kanë ardhur. Ku jeni shkruar? Ku jeni shkruar së bashku? Ku jeni shkruar së bashku? Jemi shkruar në Snapchat, sepse kemi filluar të shkruajmi në WhatsApp, me ka dërguar adresën e Snapchatit, kemi kaluar Snapchat dhe ka filluar të shprehet në mënyrën sentimentale. Me ty, e ke pasë surrati, ke birë, o birë. O biri dashur, i dashur, qa i dashur e ti, ti ty trujt zotir me kësë urat që ke, nuk e di, ndrosurat, thot Hap Nikola, ndrosurat, edhe të kesh kujdes, se këshu dukesh qik që e këshu qik si majtas, këshu dhe se djathë, se i bje, në rëshkat. Jo, se nuk, të lutam, Kujdes, se këto do shkoj në prokurori. Pra, Kika, për të kuptuar pak, faleminderit për këto që the. Jo, të lutam, unë duhet të kuptoj diçka. Ti nuk e ke njohur më përpara Hap Nikola Gjufkën. Më fal, nuk e kupton që është i futur. Ne nuk jemi vetëm për të gjë. Po, ne Hap Nikola Gjufkën. Atër, të lutam. Asnjëherë Hap Nikola Gjufkën e kam gjetur përmes Grindr, programit të komunitetit LGBT. Edhe rrugës e kam kuptuar që është Hap Nikola Gjufkën. Pra, ti e takuar, është takuar në përmjet një aplikacioni, i cili quhet Grindr, që është i komunitetit LGBT. Dhe thot aty është një orë me ty. Aty kemi këmbry numrat, dhe aty kemi fillu bisedën me Hap Nikola Gjufkën. Sa thot, se se njaj? Aty keni shkëmbyer numrat dhe aty keni filluar më pas bisedën me Hap Nikola Gjufkën. O, zot, dëmën, kam shkëmbyun me këte bisedë, intime me këto loj surrati, me këto loj, shishi që surrati ka, o zdo. Atë, tani, ne këtu nuk jemi për të fënduar t'i kënë në lidhje me pamje. E kupton qa loj, ja, mbylli, e kupton qa loj, robi e burinat. Më riktheni dhe njerë në lidhje, ju ludem regjia, Kikën. O zdoti ma, qa loj surrati, dashurosh me këto loj surrati. Përse, jo, kjo nuk ka lidhje fare, sepse dashuria mund të s'ka lidhje fare në pamjen, po, atë. Përse mendoni ju atëherë që Kika jep të gjithë këto informacione me qëllimin për t'ju demaskuar? Atëherë, e kuptoni që është një... A i thot që ju keni përdorur Snapchatin, keni folur me të në Snapchat, ka marrë numrin tuaj... Atëherë, e kuptoni, lavdi zoti që a i doli, e kuptoni që është njëri i futur, shumë e thjesht, loja shumë e thjesht... Nga kush është i futur? Nga kisha serbe dhe kisha greke, kush të di sa lek do këtë marrë. Këto do t'i vërtetoj prokuroria e Tiranës. Kika, a je paguar ti nga institucionet kishtare, serbe dhe greke? Kje që me qunit sa bukur që rrika. I vetëmi person, dhe më thonë, fetar që unë jam marrë këto dit me të, është Hap Nikola Gjufkën. Sa ko ka zgjatur bisedat, si pas pretendimeve tua? Po, ka zgjatur dhe, se këto, si pas atit, është një muaj ku atit nuk guxon të bën marrëdhënie seksuale, dhe është respektuar a i muaj i këmeshën, nështë ta ka bëjë dhe me emë. Kreshmës, i kreshmën. Edhe ka zgjatur për plot një muaj, është vetëm pjesa e parë që është luhë të Piranja, sigurisht që do tjetë edhe pjesa e dytë, ku flitët dhe shumë muabet e tjera që Hapi i ka drejtuar për dëshirat e ti seksuar. Sa qef, a manë kur të dalin e të biseda. Atë, nuk ju shqetsona, spara. I qëfare, jam i lumtur lavdi zotit, që dalin këto loj surratash, këto loj fityrash, edhe të regon që sa nivel të ullët pas ka këj emisioni Piranjës dhe që përdur ka këto loj surratash.
A mund vetëm një replik. Mos u forco shumë se. Kika, po. Mos u forco shumë se si dihet. Këto lloj surrata si puna ime. Aha. Duhet të jenë falëndrues para popullit që nxjerrin surratat e vërtet për dikujt. O zotri, ti me sa informata ke ka mund ti ke qenë burg zotri për mashtrim. Kam qenë pik, dhe kam e kam qenë rritësht i mbajt është. Kam qenë. E shikon pra që je mashtrues. Të kanë futur. Je i futur. Të lutam se kam shumë të rëndësishme këtë për ta sqaruar pak për gjithë publikun që është duke ndjekur. Ti thua që ke nisur një bisedë me të nëpërmjet një aplikacioni, keni shkëmbyer numrat. Pse zgjodhe që ta bëje publik këtë rast? Pra, pse zgjodhe që ta demaskoja? Për lëre demaskimi nuk është një qef personal, pra shkon për te një dëshire personale. Dua të kuptoj pse ta demaskoja atë Nikola Gjufkën. Unë me demaskimin e atë Nikola Gjufkës kam filluar duke e parë që dëshira seksuale e një predikusi fetar nuk takon vetëm të komuniteti LGBT, mirë pa jo kalon të ekspremimi duke kërkuar orgji seksuale me personat të tjerë të cilët e keni edhe të videoja e të cilë është transmituar në emision. Ku ai i kërkon partneritet me Kikën që të kapim të tjerët. Në anën tjetër, pse është realizuar gjithë kjo? Duhet dim dhe duhet ta kemi shumë të qartë që ne i drejtohemi shtëpisë së Zotit për të lutur. Dhe çfarë gjejmë te shtëpia e Zotit? Gjejmë një person e cili mshifet në petkën e udhëhecit asaj kishe e në anën tjetër. Ore ty s'ka Zot që të merr përsipër. Do të thonë njëri si ty s'ka Zot. Dakor, deri në këtë pikë, për të kuptuar pse zgjodhe për të pastruar tipikërisht këtë institucion fetar. Përse e more si mision personal? Kjo është gjëja çfarë duhet të kuptoj. Përse e more si mision personal? Ti dhe shikuesit e din shumë mirë që unë veprojmë kuadër të mediave.